Me akt vendim të gjykatës themelore në Prishtinë është shtyrë përkohësisht ekzekutimi i vendimit të zyrës së rregullatorit të energjisë për tarifat e reja të energjisë elektrike. Duke e aprovuar si të arsyeshëm propozimin e Partisë Demokratike, si pal paditse, gjykata vendosi këtë mas deri në një vendim përfundimtar. Themelorja e vlerësoi të qëndrueshëm argumentimin e PDK-s në padin ndaj zërejës se qytetarët dëmtohen nga shtrëntimi i energjisë elektrike me tarifat e reja pas te i kalimit të blok pragut prej 800 kW-sh. Gjykata i cilësoi si të drejta dhe të sakta pretendimet e paditëses, se paditëses dhe qytetarëve, si pal me interes juridik në këtë konflikt administrativ, do të shkaktohej dëmi pariparueshëm dhe se ky dëm do të manifestohet në aspektin financiar, përkatësisht në vështirësitë e qytetarëve që të përballojnë pagesën e faturave me tarifat e reja të energjisë elektrike, ngritja e të cilave është vështirë përballueshme të mbulohet nga qytetarët, veçanërisht për faktin notor dhe të njohur botërisht të rritjes enorme të çmimeve në shumë produkte esenciale të shportës familjare. Në arsyetim përmenden edhe pasojat e mundshme në rast të shkyqeve si pasoj e rritjes e tarifave. Për më tepër, dëmi i pariparueshëm do të shkaktohet nga kostot shtesë të shkyqeve eventuale të qytetarëve të caktuar, si pasoj e pamundësisë përballimit të pagesës së faturave me tarifat ngritura të energjisë elektrike. Gjykata konstaton se pezullimi vendimit për tarifat, bazuar në argumentimin e të dyja palve, nuk dëmton ZRE-n. Gjykata po ashtu gjeti se shtyerja e ekzekutimit të vendimit të kontestuar në këtë padi nuk është në kundërshtim me interesin publik. Përkundrazi, shtyerja e ekzekutimit të këtij vendimi më së shumti i shërben ruajtjes së interesit publik, përkatësisht interesit të ekonomive familjare në Kosovë si konsumator me shumicë të shfrytëzimit të energjisë elektrike. Shtyerja e ekzekutimit të vendimit do të mundësojë në masë të nevojshme evitimin e shkaktimit të pasojave financiare për qytetarët, përkatësisht ekonomit familjare, të cilat janë duke paguar çmim më të lartë të energjisë elektrike në raport me periudhën para marrjes së këtij vendimi nga ana e të paditurës. Duke theksuar se akt vendimi i nxjerrë të premten nuk paragjykon epilogun e këtij konflikti administrativ, gjykata vlerëson se shtyrja e ekzekutimit të vendimit të ZRE-s do të shmangte pasojat e mundshme nëse në fund të procesit vendimi rezulton i kundërligjshëm.